Në një seancë të jashtëzakonshme të thirrur për 29 vjetorin e gjenocidit në Srebrenicë, deputetët e kuvendit i than një zëri po deklaratës që përkujton dhe ndëron mbi 8000 viktima. Deklaratën që mbështet kërkimin e paqes së qëndrueshme, drejtësinë dhe pajtimin para deputetëve e lexoi nën kryetari i kuvendit Bahrim Shabani. Duke riafirmuar kundërshtimin e Republikës së Kosovës ndaj mos dëshkimit të gjenocidit, krimove kundër njerëzimit, krimove të luftës ose shkeljeve të tjera të së drejtës ndërkombëtare humanitare dhe të drejtën ndërkombëtare për të drejtat e njeriut, sille për të kërkuar paqen e qëndrueshme, drejtsinë të vërtetën dhe pajtimin. Ndërsa zëvendës kryeministri e Kosovës nga komuniteti boshnjak Emilia Regjepi, tha se deputetet e kuvendit në emër të popullit po dëshmojnë se janë kundër padrejtësive të tilla. Është detyra jonë që gjithmonë të kundërshtojmë urrejtjen dhe diskriminimin, të flasim dhe të ngrem zërin kundër një padrejtësie të tillë. Po e qesim në votim këtë deklaratë. Në ndërim të 8300 boshnjakëve të vrarë në Korrek 29 vjet më parë nga ushtria sërbe në Srebrenicë, qeveria e Kosovës mori dje vendim që ta shpallë 11 korrikun ditë përkujtimore të gjenocidit në Srebrenicë. 3 vjet më parë, deputetet e kuvendit kishin votuar promiratimit të një rezolute që denon gjenocidin në Srebrenicë të Bosnjës.